Partia Demokratike përmes shefit të departamentit të saj të sigurisë Enkelej Dali Behaj ka përsëritur se ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është përsëri personi që zhduku prova të ndaj trafikantëve dy ditë më parë në laboratorin kriminalistik. Partia Demokratike përmes shefit të departamentit të saj të sigurisë Enkelej Dali Behaj ka përsëritur se ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është personi që zhduku provat ndaj trafikantëve dy ditë më parë në laboratorin kriminalistik. Provat për disa trafikantë të drogës dhe vetë lëndë narkotike janë ndjekur dy ditë më parë në laboratorin kriminalistik dhe përpjekja e policisë për të fshehur ngjarjen e për të mos bërë transparent shton edhe më shumë dyshimet se akti ka qenë i qëllimshëm për të favorizuar bandat. Partia Demokratike akuzon qeverinë se i ka dhënë tenderin për vëzhgimin e hapësirës detare një dyqani celularësh. Reila Bozdo, koordinatore e Partisë Demokratike, tha se qeveria i ka dhënë plot 295 milion këtij dyqani. Pas trafikantëve biznesmen të drogës në Durrës, të ndaluar nga shërbimet partnere, para të cilëve shfaqsohet duke thënë: "Nuk e keni prej meje." Për shtetin e korruptuar dhe kriminal që ka ngritur ai. Por duhet të largohet me njëherë nga detyra, për të çliruar vendin nga droga e trafikantëve, dhe për t'i hapur rrugën drejtësisë. Faleminderit.